Bazat purine dhe pirimidine në ADN lidhen në mes veti me lidhje ionike, lidhje kovalente, lidhje hidrogenore, lidhje ion-ion. Bazat purine dhe pirimidine në ADN lidhen në mes veti me lidhje hidrogenore. Në bazat pirimidine bëjnë pjesë. Ndërsa në bazat purine bëjnë pjesë. Pra, adenina dhe timina dhe guanina dhe citozina janë të lidhura në mes veti me lidhje hidrogenore. Të rikujtojmë se lidhja hidrogenore është tërheqje elektrostatike midis atomit të hidrogenit të njërës molekul dhe atomit me elektronegativitet më të lartë të molekulës e tjetër, pra si që është rasti në mes adeninës dhe timinës dhe guaninës dhe citozinës.